Okej, tani është momenti që ne të kalojmë në një tjetër hapësirë shumë të këndshme. Siç e shihni, jam vetëm, nuk jam me kolegen time Valbona, nuk e di se ku ka shkuar, por do ta zbuloj vetëm pas pak, por me sa di un, është duke u përgatitur për një le të themi material shumë të këndshëm që do ta bëjmë si aktivitet në studion tonë e Mirëmëngjesi Shqipëri. Do të jetë së bashku me instruktoren e jogës Elisabeta Costa. Valbona, mirëmëngjes, është koha aty ke ju? Mirëmëngjesi Ermal, mirë se erdhe këtu te ne. E jemi pak si në kushte shtëpie këtu. Po jam së bashku me Elisabetën dhe për herë të parë të jetës time do të bëj yoga live në Mirëmëngjesi Shqipëri dhe do më mësojë Elisabeta. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se ju gjeta. Unë jam mirë kështu? Mirë. Po, je shumë mirë. Jam pozicionuar? Je shumë mirë. Okay. Tani do na shpjegosh se çfarë do bëjmë? Bashkë. Atëherë, do bëjmë disa ushtrime të thjeshta për të nxehur. Zakonisht në mëngjes ne bëjmë ushtrime dinamike, po do i bëjmë edhe ato. Valbona, mund të bëni vetëm një hap më mbrapa që të keni më mirë ndriçimin, nëse mundeni ashtu si qeni, okay, edhe pak fare, sa të bëhen gati gocat që ti kemi në kushtet e dura të nevojshme, dhe pastaj do të vijojmë menjëherë me veprimet, me ushtrimet, me aksionin e jogës, e cila në fakt është një ndër, le të themi, po e quajmë kështu si aktivitet shumë të këndshëm, të shëndetshëm për aspektin psikologjik, por në krahu tjetër fizik që nga India e largët. Okay, por jemi gati. Do të më shpjegoj më tepër, megjithëse më mirë ushtrimet janë të nevojshme tani. Jeni? Jemi gati, besoj. Okej. Okay. Tani po, është koha juaj. Okej. Okay. Okej. Okay, do fillojmë, do i bashkojmë të dy duart përpara krahërorit. Përpara zemrës, do i mbyllim syt. Do marrim frymë me bark. Do i nxjerrim frymën. Marrim frymë me hund, e nxjerrim me hund. Frymarrja është shumë e rëndësishme, gjithçka fillon me frymën dhe mbaron me frymën. Gjithë sekreti është tek fryma. Yoga është kaq terapeutike sepse punon me frymën. Dhe do e nisim me tre herë om, om është tingulli i gjithësisë, tingulli i parë fare. I vetmi tingull që është krijuar jo nga përplasja e dy objekteve, si çdo tingull tjetër, pra është tingulli i Zotit. Do marrim frymë për omin e parë, sytë e mbyllur. Do qëndrojmë një frymarrje dhe një frymë nxjerrje këtu. Pastaj me nga dali, hapim syt, i hapim duar tana, shmarim frymë, shohim lartë, nxjerrim frymën, i qojmë duart anash prap, marim frymë, e nxjerrim frymën. Gjithmonë punojmë me frymarrje dhe me frymë nxjerrje marim, e nxjerrim. I hapim duart, marim frymë, e nxjerrim frymën. Gjithmonë frymarrje të thella me bark. Frymarrje me hund, frymëzjerrje me hund. Në nxjerrje të frymës kontraktojmë pak kordat vokale, krijojmë një tingull oqeanik pas grykës duke tërhequr pak gurbazin brenda. Në këtë formë ka për qëllim balancimin e gjendrave endokrine, sidomos balancimin e gjendrës tiroide, që është termostati i trupit. Pra vetëm me frymëzjerrje, sepse nuk është thjesht vetëm kjo lëvizja, edhe ka shumë gjëra subtile që ndodhin në trupin e njerëzit kur bëjmë yoga. Gjëra që e shërojnë thellësisht trupin edhe mendje. Pra vetëm me frymëzjerrje, ne me këto ushtrim balancojmë gjendrën tiroide. Pra marim frymë, e nxjerrim. Pra dëgjohet ky zhurma, kjo zhurma, si zhurma e oqeanit. Okej, okay? Marim. E nxjerrim edhe një. E nxjerrim frymën. Okej. Okay? Do i lëshojmë duart, edhe këtu ku jemi, do marim sërish frymë, do i ngrem duart lartë, dhe do
kthehemi nga e majta në torsion të shpinës, duke nxjerr frymën. Pastaj marrim frymë prap lart, kthehemi nga e djathta. Marrim frymë. E nxjerrim frymën. Marrim. E nxjerrim. Marrim frymë. E nxjerrim. Edhe një. Marrim frymë. E nxjerrim. Dhe këtu ku jemi, do ngrem krahun e majt lart, do çojm dorën e djathtë poshtë sjetullës që të nxisim lëvizjen limfatike. Limfa është shumë e rëndësishme që të pastrohet, sepse lëvizja e limfës është shumë e vështirë, se limfa në trup nuk ka pompë si gjaku që shpërndahet me pompë, dhe është një nga gjërat më të rëndësishme që yoga bën është lëvizja limfatike. Do marrim frymë këtu dhe do nxjerrim frymën. Mund ta nxjerrim dhe me gojë. Marrim frymë. Marrim frymë. Pra duke lëvizur krahun në këtë formë. Marrim frymë. Marrim dhe e nxjerrim. Edhe ana tjetër. Ngrim krahun e djathtë lart, marrim frymë. E nxjerrim. Marrim. E nxjerrim. Pra marrim me hund, nxjerrim me gojë. E fundit. Edhe i çojmë duart përpara, kryqëzojmë kyçin e djathtë mbi kyçin e majt. I kryqëzojmë duart, marrim frymë dhe nxjerrim frymën duke i shtrirë përpara nëse mundemi. Nëse jo, aty ku mundemi. Marrim frymë, mund ta bëjmë dhe kaq në këndin që na nevojitet. Okej. Okay. Okej, okay, marrim frymë e nxjerrim. Gjithmonë me ujja i breathing, nga sanskritja do të thotë frymarrja e fitimtarit të lartë edhe mbi vetdekjen, sepse balanson gjendrat endokrine, qetëson thellësisht mendjen, pra marrim frymë dhe nxjerrim frymën në këtë formë, duke kontraktuar kordat vokale, duke tërhequr pak gurmazin brenda. E fundit marrim frymë dhe nxjerrim. Okej. Okay. E lëshojmë, dhe tani do shohim nga e djathta, sa më mbrapa supit, marrim frymën dhe nxjerrim frymën nga e majta. Mund ta bëjmë edhe me frymarrje zjarri, marrim frymën, nxjerrim frymën, marrim frymën, çlirojmë pak cervikalen nga tensionet, marrim frymën, marrim, marrim, edhe një. Okej. Okay. E ndalojmë dhe me nga dali lëvizim gjunjët. I shkundim pak. Edhe kur jemi të mpirë? Po ja, po, do në qpije, do që mpijen të një, do i lëvizim. Okej. Okay. Okej. Okay. Edhe do sjellim këmbën e djathtë për para 90 gradë. Dhe të majtën mrapa. Okej, okay, pra është thembra e djathtë është në drejtim e gjurin e majt. Mirëm. Okej, okay, mund t'a ulësh pak gjurin nëse mundesh? Okej, okay, e hapim dhe pak këmbën e majt, shumë mirë. Okej. Okay. Okej, okay, është super pozë për muskujt pelvik. Edhe do përkulemi për para me duart këtu. Mund të dhëm balli në tokë ose jo. Shumë mund të përkulem? Po, deri ku të mundesh, në qoftë se nuk përkulesh dot, qëndrojmë këtu, përthyejmë bryllat dhe marrim frymë. Ja, do ta provoj. Okej. Okay. Okej. Okay. Deri sa të mundesh. Deri ku të mundesh, marrim frymë. Kjo është frymarrja ujjayi, 1. 2. 3. Bravo, 4. Edhe një frymarrje përkulemi pak më poshtë. 5. Okej? Okay. Me nga dalë. Vim lartë, ndryshojmë këmbët, sjellim këmbën e majtë për para të djathtë të mbrapa. Ja, kjo do i çliroj edhe nga mpirja që mund të kemi pasur kur ishim në pozën e më parshme në vajrasana. Pra këmbët mirë ashtu. Shumë mirë. Okej. Okej. Okay. Mund ta vësh dhe pak më përpara në formë L-je, pra 90 gradë gjuri dhe kyçi. 90 gradë këmba, po kyçi dhe gjuri në vijë të drejtë. Këmbën e majt pak më përpara, aq sa mundesh. Dhe përkulemi okay. sërish poshtë këtu. Dhe marrim frymë aty ku mundemi, ose mbi përryla, ose mbi pëllëmb, mund të rrim dhe këtu.
është okay. Okay. Të rrim dhe këtu, mjaftojnë që drejtojmë shpinën. Dy. Qëllimi i jogës është që të çliroj të gjithë tensionet që ne mbajmë në trup. Çdo tension, çdo emocion i ndryllur gjatë gjithë jetës, siç mund të thuhet, siç e themi shqipe, hedhi mbrapa shpinës, pra janë të gjitha të regjistruara tek shpina jonë. Janë të gjitha traumat e fëmijërisë, të gjitha tensionet i kemi aty, edhe ato që mbledhim gjatë ditës. Prandaj është shumë e rëndësishme që të çlirohet një çlirim i përditshëm i shpinës nga tensionet. Goca, sigurt që jeni mirë? Po. Më ngadalë. E kërkoj ndihmë për shqetësimin. Më ngadalë të rishim e lart. Po. Elizabeta, duke qenë se jemi në përfundim të kohës, të falenderoj shumë, është fantastike. Tani këto ushtrime mund të bëhen çdo ditë dhe sa kohë i dedikohet. Atëherë mirë është që të bëhen ditë për ditë, sepse siç thash, çlirimi i tensioneve duhet bërë ditë për ditë, se mbajmë tension edhe me shkencat jogike, por edhe me studimet shkencore, ne mbajmë tek pjesa cervikale, tek pjesa toraksale dhe tek pjesa e bacinit, tek pjesa e legenit, mbajmë tensionet e përditshme. Është shumë mirë që të bëhet 10 minuta në ditë, të paktën, po që të jetë e përditshme. Nuk është thënë që të bëjmë një orë saç bëjmë. Ne të tjerët që kemi vite që praktikojmë, po që 10 minuta... Në çdo moment të ditës ne mund të dedikojmë 10 minuta. Në çdo moment mjafton ta bëjmë, po sepse në mëngjes ndoshta edhe s'kemi kohë, sepse është shumë stili jetës, është dinamik, është nuk kemi kohë. Po mund ta bëjmë në dark. Në dark. Domethënë janë shumë të thjeshta ushtrimet. Nuk Elizabeta, je hapur të na vish gjithmonë në studio? Po patjetër. Kur të doni. Ishte shumë fantastik, ju falenderojmë shumë për kohën. Faleminderit juve. Faleminderit Valbona. Faleminderit kolegë dhe unë po vazhdoj procesin tim të jogës. Po, ndërkohë që ju vazhdoni. Sepse dua të relaksohem ende. Është e nevojshme. Okej, ju uroj një punë të mbar, ushtrime të mbara. Tani është koha që ne të shkojmë në një tjetër vend shumë të bukur, do të shkojmë në Prishtinë, në shtëpinë e Milaim Zekës, atje ku na kanë pritur në fakt dhe kanë hapur dyert e shtëpisë së bashku me kolegen Valbona Mhillit, që ne kemi udhëtuar drejt Prishtinës, ku vetë Milaimi së bashku me bashkëshortë ka marrë një rrëfim të jashtëzakonshëm dhe ndryshe, ose e thënë ndryshe, pa doreza ose pa censur. Shkojmë tani atje dhe shijojmë. Ndërsa bashkë do të shihemi sigurisht ditën e nesërme së bashku me kolegen në një tjetër program tepër fantastik. Shkojmë në intervistë, shihemi nesër.